Përshëndetje Amir dhe Ajda dhe për juve në studio, siç e thatë dhe ju, ndodhem në Spitalin Amerikan 2 në Prishtinë, ku bashkë me doktorin Ali Ertan Çapar, kirurg plastik, do të zhvillojmë një bisedë të shkurtër për ndërhyrje që ai kryen këto në Spitalin Amerikan. Po ashtu e kemi edhe Bernën, e cila do të kujdeset për përkthimin nga gjuha turke në gjuhën shqipe. Përshëndetje doktor, përshëndetje Berna, mirë se ju gjetëm në Spitalin Amerikan. Faleminderit, po ashtu. Doktor, cilat shërbime i kryeni ju në Spitalin Amerikan 2 në Prishtinë? Amerikan Hastanesi'nde hangi tedavi yöntemlerini uyguluyorsunuz? Plastik cerrahi başından sonuna kadar, tepeden tırnağa kadar bütün cilt ve cilt altı dokunun deformiteleriyle ilgilidir. Doğum anomalileri, doğuştan gelen problemler çocuğun vücudunda, kanser sonrası şekil bozuklukları, estetik ameliyatların hemen hemen hepsi imkanımız var burada yapmak için. Yani tepeden tırnağa plastik cerrahi ile ilgili olan her şeyi burada uygulayabiliyoruz. Pra, mundumi mi ofru në Spitalin Amerikan të gjitha operimet, llojet e operimeve të ku përfshihet lëkura, në lëkura dhe indet të cilat mundën mu përfshi në masë tumorale, largimi masës tumorale, defektet kongenitale të lindura, apo kërkesat estetike apo ndërhyrje të tilla, kudo që përfshihet çdo lloj patologjisë apo kërkesës nga ana e pacientëve. Po, duke qenë se doktor ju veni nga Turqia në data të caktuara këtu në Spitalin Amerikan në Prishtinë, çka po ju bjen ashtu të themi më shumë të kryeni punë kur veni këtu? Për çka keni termine më shumë? Türkiye'den belli tarihler arasında geldiğiniz için Kosova'ya, özellikle Amerikan Hastanesi'nde geldiğinizde en çok hangi ameliyat isteklerinde bulunuyorlar ya da hangilerini en çok uyguluyorsunuz? Bu bölgede ilginç bir şekilde şeyle başladık. Karın germe ve meme ile başladık. En fazla talep bu yönde. Evet, burun şekil bozukluklarından dolayı burun estetiği de başvuruluyor. Ve burada çok fazla yapılmamış kanser hastalıkları ve yanık skarları da var. Onlarla başladık. Yani genel ağırlığımız bu şekilde gidiyor. Kryesisht kemi fillu me kërkesat të abdominoplastisë dhe ndryshimet apo ndërhyrjet që kërkohen të bëhen në gjoks. Njëkohësisht kemi pas edhe kërkesa të rinoplastikave, ku ka pasur patologji apo devijime të ndryshme që kanë ndodhur. Kërkesa ndaj rinoplastisë ka qenë në atë aspekt, ka patur edhe kancere apo ndryshime lëkurore ku ka ndodhur, në to mundëmi me inkuadru edhe djegjet, ku nuk janë shëruar në fazë se si kanë qenë të nevojshme. Këto kanë qenë kryesisht më së shumti si kërkesa, apo si ankesa, apo si raste që i kemi pranuar në Spitalin Amerikan. Po. Doktor, në cilat raste kirurgjia plastike që ofrani ka edhe rol rindërtues edhe shëndetësor, jo vetëm atë estetik? Gördüğünüz vakalardan hangilerinin sadece estetik değil de sağlık amaçlı da yapıldığını noktalar halinde söylersiniz. Tabii ki. Yani mesela yanık skarlarında çocuk 10-15 sene önce yanmış, kolunu açamıyor. Kolunu açması için bu dokuları genişletip ona göre hareket ettirmeniz gerekiyor. Ya da çok ilginç bir şekilde burunda, kulak içinde kanser olan hastalar vardı. Bunlar estetikle alakası olmayan şeyler. Bir tane hastamız vardı, yaraya bağlı, kendi kendine oturduğu yaraya bağlı açılan yarayı onarmak zorunda kaldık. Onun dışında aklıma gelen çocuklarda mesela tümör hastası vardı. Bunlar en temel gelen şeyler ve bunların estetikle alakası yok. Cildin ya bütünlüğü bozulmuş ya kanser olmuş. Mesela fazla parmaklı çocuk vardı. Fazla parmağını aldık. Doğuştan ekstra gelmiş. Genelde böyle. Duke i numëruar disa raste që i kemi parë në Spitalin Amerikan prej si që ka ardhur doktori, të cilat kanë pasur rëndësi të ndërhyrjes edhe ka ana shëndetësore, jo vetëm estetike. Kemi pasur kërkesa ndaj djegjeve, kemi pasur kërkesa apo operime me defekte në gishte, për shembull që ka pasur fëmijë që e ka pas një gisht më tepër, apo proteza të gishtave ku ka pas mungesë të gishtave janë vendosur, ndryshime tumorale në lëkurë apo lëndime të mëdha ku lëkura është dëmtuar, nuk është riparuar se siç është e nevojshme, është përpunuar përsëdyte. Këto janë raste të tilla që kanë ardhur dhe i kemi parë në aspekt shëndetësor që kanë qenë të nevojshme, pos faktit vetëm se si kërkesë estetike. Për këto raste që po flisni doktor, a ka ndodhur në Kosovë, në Prishtinë, këtu në Spitalin Amerikan, këto raste, apo po flisni në përgjithësi për punën tuaj? Bu saydığımız hastaların
tedavilerin ve hastaların burada gördüğünüz hastalar mıydı yoksa genelde sizin tecrübenizde diğer yerlerde de ameliyat ettiklerinizden mi bahsediyorsunuz? Dışarıda çok daha fazlasını yapıyoruz. Benim anlattığım hastalıkları burada gördüğümüz hastalarda. Ama sonuçta ben kendi uygulamamda tepeden tırnağa binlerce savaş yarası da yaptım. Meme kanseri sonrası yeniden meme de yaptık. Ya benim uygulamalarımda çok daha fazlası var. Benim anlattığım hastalar sadece buranın hastalarıydı. Këto që i cekëm, kanë në spitalin Amerikan, këtu kryesisht në Prishtinë ku janë operuar, kurse te pjesa ku ka operu edhe raste hala më të ronda në vendet të ndryshme, ka bo edhe ndërhyrje luftarake një kohë doktore në zonat të ndryshme të veçanta, po ashtu jashtë vendit ka pas operime dhe të tilla ku nuk ka pas mas gjoksit ku i ka kriju, i ka vendosur përsëri, ka përvoja edhe në raste shumë më të ronda, po këto që i cekëm kanë për rastet derisa ka qenë në Kosovë, kryesisht në spitalin Amerikan të operuara. Doktor, ju faleminderit për kohën dhe informacionet që na i datë sot. Teşekkürler. Faleminderit edhe ty, Berna. Atëherë, Amir dhe Ajda ishim me doktorin Ali Ertan Çapar, kirurg plastik këtu në Spitalin Amerikan në Prishtinë, për të parë se kur doktori do t'jetë në Prishtinë, mjafton që shikuesit e Kosova Live të ndjekin në rrjetet sociale të Spitalit Amerikan në Prishtinë dhe do të shohin datat se kur doktori do t'jetë këto dhe mund të saktojnë një termin për atë që ata i shqetëson. Nga Spitali Amerikan 2 në Prishtinë, po e kaloj linjën tek ju në studio.